Viti 2019 po mbyllet si një nga më të vështirët sa i takon situatës së mbledhjes të të ardhurave në bugjetin e shtetit. Ndonë se Ministria e Financave ende nuk ka publikuar të reguesit fiskal të konsoliduar për 12 mujorin. Të dënat e siguruar nga njuz 24 Tregojnë se edhe të ardhurat e realizuar nga doganat për 2 muajt e fundit të vitit që sa po mbyll. Kanë shënuar një rënje drastike me 3.6 miljard lek më pak se plani, duke shënuar performansen më të ullët të 10 viteve të fundit. Si pas të dënave zyrtare, në muaj nëntor, u realizua vetëm 87% e planit, ose thënë dryshe nga 15.200 milion lek të parashikuara, unë blodhëm vetëm 13.221 milion lek. Ndërko, burime për njuz 24 bëjnë të ditur, se edhe në muajnë djetor, doganat nuk kanë arritur të realizojnë objektivat. Nga 16.681 milion lek që pritëshin të realizoheshin në muajt e fundit të vitit, u arritë të mblidhen vetëm 14.820 milion lek. Po të një atë burime bëjnë të ditur për njuz 24, se gjatë kësaj periude si pas shifrave, ka një rënje të konsumit për ka të një miton më pak kafe, të të djeton më pak arburant si dhe 30 ton më pak cigare. A të her lindë pyetja se si shpjegohet që gjatë periudës nëntor nëtorë djetorë, që përkone edhe me festat shqiptarët kanë ullur konsumin e kafes, karburantit dhe cigareve, gjithashtu si burimeve. Tatimi mbi vlerën e shtuar, që është nga treguesi direkt të konsumit në ekonomi, ka shënuar një rënje në 500 milion lek, i pasuar edhe me një rënje nga akciza, rreth 1 miliard lek. Çfarë po ndodh me doganat shqiptare? A ka lidhje kjo performancë dobët me keq keqmenaxhimin apo lidhet me faktorë të tjerë si kurse mund të jetë dhe kontrabanda?